Në Shqiprinë e viteve 20-30 me 10 gra angleze, disa të vetmuara e disa të tjera me bashkëshortët kanë ardhur në Shqipëri. Ato kanë udhëtuar drejt vendit tonë me misionet ndryshme shkencore, humanitare apo thjesht si udhëtare venduriere. Historitë e udhëtimit dhe emrat e tyre duke filluar nga Edith Durham e Margaret Hasluk, gjenden në librin Gratë angleze në Shqipëri të profesor Afrim Karagjozit. Libri u promovua në Muzeun Historik Kombëtar, ku i pranishëm ishte edhe diplomati Mal Berisha. Kur mendoj që në vitin 1930 Ruth Pennington ka arritur të hapë një ekspozitë të punimeve me dorë të grave shqiptare në Selanik, dhe në vitin 1936 në atë që njihet si Sloane Square, që është një nga vendet më të bukura të Londrës, ka hapur një dyqan me prodhime artizanale të grave kosovare që jetonin në Shqipëri. Diskutimet për vlerat e librit dhe kontributin e grave udhëtare angleze në Shqipëri kanë qenë të shumta. Studiuesi Dorian Koçi rrëfen se cili ka qenë objektivi i udhëtimit të zonjave angleze drejt Shqipërisë. Fillimisht kishin qenë zonjat e ambasadorëve që shoqëronin bashkëshortet e tyre në udhëtimet diplomatike dhe më vonë fillojnë të udhëtojnë në Ballkan dhe gratë shtresës së mesme, profesioneve të lira, kryesisht infermiere dhe studiuese. Ky fenomen i njohur mirë në kulturën angleze i nisur që herët dhe i emërtuar si Grand Tour për fisnikrinë dhe shtresat e pasura, udhtim të cilin e kishin ndërmarr Lord Byron dhe Hope House, Dr. Henry Holland, Thomas Hughes and Disraeli nga gjysma e dytë e shekullit të 19. Aktiviteti është zhvilluar nga botimet Skanderbeg Books dhe shoqata shqiptare e Byronit, kryetari së cilës ka qenë edhe Indiri Afrim Karagjozi që ka ndëruar jetë një vit më parë.